Komuna e Prishtinës ka njoftuar qytetarët se pasqiu të rrëmbyeshëm të mëngjesit të hershëm në disa zona të kryeqytetit janë shkaktuar dëme materiale. Komuna ka shtuar se ekipet e zjarrfikësve, drejtorisë, sigurisë dhe emergjencave në bashkëpunim me policinë janë duke i sanuar këto dëme. Komuna ka kërkuar nga qytetarët që të kenë durim edhe në trafikun e ngarkuar i cili është shkaktuar për shkak të ndërhyrjeve në sanim nga ekipet e emergjencave. Ai, mare. Gjendje e rëndë.